Nderuar deputet, zotin kryetar, faleminderit se ma në fund t'ja qellove. Okej, okay, ndiamnit. Natyrisht që sot po diskutojmë një çështje konsideroj shumë të rëndësishme për interesat e vendit, interesat e qytetarëve të Kosovës, edhe natyrisht për çështje të funksionimit të matutjeshëm të institucioneve të Kosovës dhe në veçanti forcimit të sovranitetit të Kosovës në vështrirjen e tij në tërë territorin e Kosovës. Unë do doja që besoj se edhe shumë të tjerë këto që të kemi pas para vetes një material, sepse deputetët në parlamentin e Kosovës duhet bisedojnë mbi bazë të materialeve të cilat i kanë dhe duhet i kenë. Unë do t'ju lutja shumë që herë tjera, si kur bëjmë edhe për gjitha pika tjera, të kemi një material bazë mbi bazë cilit do të bënim diskutime dhe mbi bazë cilit do të zhvillonim debate dhe natyrisht edhe qëndrime të caktuara. Pa kush në shtanë Kosovë mendon se bisedimet nuk duhet të bëhen. Mendoj që shumica nga ne e kemi pranuar që bisedimet janë domosdoshme dhe natyrisht që janë dikush të dobishme, dikush domosdoshme e tjerë. Sidoqoftë që të jetë, bisedimet nuk mund të bëhen do si do dhe nuk mund të bëhen në mënyrën që nuk i përket institucioneve të Kosovës. Duhet dihet një kornizë deri ku duhet shkohet me bisedime, të ketë një kornizë se çka bisedohet dhe si të bisedohet. Dhe po ashtu duhet ketë një metodologji të punës se deri ku duhet të arrijnë bisedimet dhe si të realizohen marrëveshjet. Unë mendoj që deri tani e tha dhe zoti kryeministër, ndër pikat më problematike të bisedimeve kanë qenë çështja e realizimit të marrëveshjeve nga ana e Serbisë. Këto marrëveshje në bazë të disa informacioneve që janë, në bazë të dhënave që i ka dhënë zonja Tahiri, janë dikun rreth 30 marrëveshje e Serbia nuk i ka zbatuar as 3. Unë mendoj që kjo çështje duhet të rishqyrtohet, duhet të rishikohet, edhe duhet të shohim deri ku mund të shkojmë pa kufi me këto bisedime për derisa nuk realizohet asnjë nga ato. Po ashtu qeveria me herët ka pas thonë se partikon para një 2 vjetë se janë shu strukturat paralele serbe. Në fakt nuk kemi të bëjmë me struktura paralele, kemi të bëjmë me strukturat e Serbisë në Kosovë. Edhe ato absolutisht duhet të shuhet. Mendoj që duhet jetë një nga kriteret esenciale për vazhdimin e bisedimeve të më të tjeshme që ato struktura më nuk ekzistojnë dhe nuk guxojnë të ekzistojnë. Fatkeqësisht ne po shohim që edhe sot ato po funksionojnë. E tha zotë një kryeministër që do të bisedojmë dhe gjatë bisedimeve do të vijë deri te njohja pavarësisë Kosovës nga Serbia. Unë dua ta besoj këtë, edhe natyrisht që kemi të gjithë besoj mendimin edhe idenë që të shkohet deri te kjo, deri te njohja pavarësisë. Mirë po, sa do të arrijet kjo dhe si do të arrijet kjo është shumë problem, sepse na me bëjnë faktikisht po kemi probleme të theksuara. Bashkimi Evropian dje kanë deklaru për falsusit e atyne që kanë qenë në bisedime se është i pahandshëm në statusin e Kosovës. Është i pahandshëm trajtimin e statusit të Kosovës. Atëherë, unë shtroj pyetjen se me kënë po bisedon Bashkimi Evropian? Apo bisedon me përfalsusit e dy shteteve të panvaruna? Apo po bisedon me përfalsusit e një shteti, që o Serbia, që ata po e njohin, dhe përfalsusit e një hapsire amorfe, pa identitet, që do të quhej Kosovë. Kjo mendoj që duhet të trajtohet seriozisht edhe nga ana e delegacionit, edhe nga ana e institucioneve të Kosovës, edhe nga ana e gjitha mekanizmave ndërkombëtare. Nuk mundemi ne, zotni kryeministër, unë nuk besoj që jeni një mirë, as jo, dje apo partije kur keni qenë, kur e keni po vetëm flamurin e Serbisë dhe nuk e keni po flamurin e Kosovës. Unë jam shumë e bindun që dikush mund të thotë që kjo nuk ka ndonjë domethënie. Ka shumë domethënie. Në farë mënyre është simboli i identitetit shtetëror. Në një farë mënyre, jo, po është simboli i identitetit shtetëror, shtetit përkatës. Prandaj nuk di unë pse duhet me
me pas bashkimi evropian një trajtim të tillë të delegacionit të Kosovës. Edhe të jo delegacionit, po të përfaqësuesve të zgjedhur në institucione, të përfaqësuesve të shtetit të pavarur të Kosovës. Nëse bashkimi evropian si të nësi nuk e një pavarësi në Kosovës, shumica aty në shteteve e ka njoft. Dhe bashkimi evropian nuk mundet me usil në mënyrë të një anshme. Në fakt, bashkimi evropian nuk po vepron në mënyrë të anshme, si që po thëtë, po vepron në mënyrë të anshme në raport me dëshirat e Serbisë, por jo edhe të anshme me realitetin Kosovë. Realitetin Kosovë është që kë është një shtet i pranum, është një shtet i pavarur dhe i pranum nga shumica e vendeve edhe të bashkimit evropian. Prandaj, mendoj që nuk është mirë të shkohet në ato bisedime, ku na duhet me po vazhdimisht flamurin e Serbisë e mos me po edhe flamurin e Kosovës. Është shumë e rëndësi, absolutisht konsideroj që është shumë e rëndësi. Edhe saj për këtë transparencës, ju lutem shumë, mendoj që gjatë gjithë këtyre viteve ne kemi kërku transparencë, pavarësisht kush ka qenë pozitë, opozitë e tjerë, është kërku transparencë në këto bizedime, sepse jo rallëherë ka ndodhë gjanat për cilat institucionet, e mos të flasim qytetarët e Kosovës, gati nuk kanë qenë të informu për atë çfarë ka ndodhë. Edhe për këtë marrëveshje, sinqerisht ju them, unë di vetëm aq sa kanë shkruar mediat, edhe asgjë më tepër. Besoj që edhe ju të tjerët, ndoshta dikush e ka marrë dikun atë marrëveshjen në original, jo po të transmetuar e tjerë, dhe e ka pa mirë, po këto çështje duhet të jepen në Parlamentin e Kosovës. Transparenca nuk nënkupton vetëm dhënien e një dokumenti. Nënkupton çka do të bisedohet, nënkupton qëndrimet cilat i ka qeveria jonë dhe nënkupton njoftimin për marrëveshjet cilat janë arritur. Dhe ju lutem shumë krejt në fund, mos ta orientojmë krejt energjinë tonë vetëm në bisedime. Le të jetë shumë e qartë për të gjithë neve që 15 vjetë na popunojmë, që 15 vjetë jemi të këshyrë veç që ishme i nëreqë, punë me 5% popullatës. Ne do të me punu për 100% popullatës. Pra ndaj ju lusë shumë, është te për rëndësishme, natyresht kja është një prej aspekteve shumë të rëndësishme, na nuk e kemi muhu, ka rëndësi jaj zakonisht madhe, da duhet të kryojmë ato raporte edhe me Serbinë edhe me tonë fëshin tjere, janë specifike me Serbinë, sepse kemi kalu në për një luft, në për një okupim që ka bërë Serbia ndaj Kosovës, por nuk është kjo e vetëmja qështje me cilën mund të merreme dhe duhet merreme. Kemi qështje shumë të rëndësishme, po shohim krejtë që ka përndohën vandin tonë, po shohim e nga e qujtë migrimi, herën në kalume, në fakt po qujtë shpërngullje qytetarve, tjere, edhe shumë probleme tjera ekonomike. Ju falem derit.